Bravo, një kemi më shumë përfitu ti, bravo. Më përqenë të për një e shudzën rastin qëtu. Kur më të lunë e klient në esenë, bële e shudzën rastin. Po guzën më konë ma e vogël, më në këmë pak të madhe, rroni pak. Po këtu spekini një që më mëndë të sugjeru o burë ti. Dhona se këto këtë gjithë është me planet, di shoti vetë, sigur program, pa e programu ti përvojnë që ditë në kompjuter, kur s'di mi apre këtë programat, shkarkimet. E këto, Regja e ka përdo në të kuptimin. Unë jakur mu veç për Zvicës angallë dhe këmë në idejnë, pa i shefi mu smila, atë e në shumë gjelozë e në të një. Në najë, thë ati, thë du të më bënu, thë një javë ditë, thë mi shku këto, se ato këtë tine të mjë në kompjuterike, ato ishe këtë vjetë.